Mirë, mirë kthyer në studio, do flasim për vitin e ri akademik që nis sot pra në të gjithë vendin ku ndryshe nga herët e tjera ky vit akademik do shoqërohet me protestën e pedagogëve. Ata kanë lajmëruar se do ta bojkotojnë këtë nisje të vitit të ri akademik, ndërkohë që kanë lajmëruar se në orën 10 deri në orën 12 të gjithë pedagogët në gjitha universitetet e vendit do të jenë jashtë auditoreve të tyre. Ata kanë një sër kërkesash që janë drejtuar qeverisë shqiptare dhe pa plotësimin e atyre, ata thonë se do të vazhdojnë grevën e tyre dhe bojkotin e mësimit si masa e fundi që ata kanë ndërmarë. Këto janë kërkesat e pedagogëve të depozituara pranë Ministrisë së Arsimit kohë më parë, rritja e pagave për pedagogët dhe stafin ndihmës, rritja e financimit për kërkimin shkencor, vendosja e shtesave mbi pagën për dëshminë e shëndetit në punë, rritja e shtesës mbi pagën për vjetërsi në punë, rritja e pagesës orëve të ngarkesës suplementare, rivlerësimi i orës mësimore pasi ka zbritje për 50% të pagës së orës mësimore, rishikimin e tatimit për 23% mbi pagën e ngarkesës suplementare, të pezullohet deri në 2026 në zbatimi i pikës C të paragrafit 3 për kriteret e marrjes së titullit profesor, të bëhet transparencë mbi buxhetin dhe të ardhurat e universiteteve publike. Janë këto kërkesa që kanë çuar pedagogët në bojkotimin e mësimit në universitete gjatë ditës së sotme, pra duke nisur nga ora 10 deri në orën 12 në të gjitha universitetet e vendit. Ata kanë kërkuar që pedagogët të qëndrojnë në oborret e tyre dhe të mos futen në auditore, ndërkohë që prej orës 8 duhet të kishte nisur cikli mësimor, por çfarë po ndodh, sepse ka pasur edhe universitete, siç është ai mjekësisë, të cilët kanë bërë të ditur se mësimi do të vijojë normalisht. Do t'i themi tani me gazetarin ton Sara Dëmushi për të parë se si ka nisur ky vit akademik në Universitetet e Tiranës. Sara, mirëmëngjes. Çfarë po ndodh deri në këto momente në universitete? Unë aktualisht jam pozicionuar përballë Universitetit të Politeknikut, ku në fakt deri në këtë moment që ne flasim, disa prej studentëve janë futur brenda ambienteve të këtij universiteti për të vijuar edhe procesin e mësimit, në fakt siç është bërë ditur edhe nga ana e pedagogëve, teksa kanë protestuar ditë më parë, ku është pikërisht ora 8 deri në orën 10, do jetë gjatë ditës së sotme edhe bashkëbisedimi me pedagogët për të njohur edhe me vendimin që ata tashmë kanë marrë për bojkotim të vitit të ri akademik, ndërsa nga ora 10 deri në orën 12 do të zhvillohet protesta përballë çdo fakulteti, pra në hyrjet kryesore të fakultetit. Ndërkohë nga ana tjetër më lejoni të përmend se gjatë këtij viti bëhet fjalë se janë rreth 20.000 studentë të cilët ulen për herë të parë në auditor, ku nga ana tjetër krahasuar me shifrat ku maturantët të cilët janë testuar këtë vit ka qenë rreth 33.000 maturantë, pra kemi minus 13.000 maturantë, 13.000 maturantë të cilët ose i janë drejtuar universiteteve private ose nga ana tjetër për shkak të pamundësive ekonomike janë detyruar të mos ndjekin studimet dhe një pjesë tjetër e studentëve mund të kenë pasur mundësi që të lëvizin edhe jashtë vendit. Deri në këtë moment që ne flasim, siç e theksova edhe më herët, janë një pjesë studentëve të cilët vijojnë të qëndrojnë në ambientet e jashtme të Universitetit të Politeknikut, nga ana tjetër ka qenë pikërisht universitet po. Janë vetëm studentët që ulen për herë të parë në auditore që janë futur në universitet apo janë edhe studentë të tjerë? Janë studentë të gjitha niveleve në fakt të cilët janë futur, ka dhe studentë të tjerë të cilët vijojnë të qëndrojnë jashtë. Në këtë moment unë do kem mundësi të komunikoj edhe me vetë studentët lidhur me kërkesën nga ana tjetër që pedagogët apo thirrjen që ato ju kanë bërë pak ditë më parë apo në çdo protestë të cilët kanë zhvilluar ku ju kanë kërkuar që ti mbështesin në protestën që ata janë duke zhvilluar tashmë prej disa ditësh në vendin ton, ku fjala apo kryefjala e tyre mbetet rritja e pagës ku kanë kërkuar që 30% të jetë rritja pagës këtë vit, ndërsa vitin tjetër të rritet me 20%. Vetëm pak dy ditë më parë ka qenë pikërisht ministri i Arsimit Evis Kushi, e cila është shprehur se duhet të negociohet përmes diskutimeve mes palëve, por deri në këtë moment nuk ka pasur asnjë dakordsi apo bashkëbisedim me sindikatës, po ashtu dhe ministrisë së Arsimit. Ndërkohë gjatë ditës së sotme ne do të interesohemi lidhur me këtë, nëse do ketë një dakordsi mes palëve apo do të vijohet bojkoti i vitit të ri akademik,
pasi kanë qenë pikërisht ditën e premte ku është zhvilluar edhe protesta e fundit, pedagogët kanë njoftuar se duke nisur që nga kjo hën edhe në ditët në vijim, ora 10 deri në orën 12 do të jetë pikërisht periudha ku ata do të protestojnë. Mbetet për të parë në ditët në vijim nëse do kemi një dakordsi apo do të vijojmë me bojkot të vitit të ri akademik, siç është edhe pikërisht kjo ditë e sotme, pra nisja e vitit të ri akademik. Në këtë moment do të përpiqem të kem edhe po. Vetëm edhe një pyetje të lutem. Dje është bërë ditur se fakulteti i mjekësisë do të vazhdojë mësimin normalisht. Nuk e di nëse ke informacion çfarë ndodh me fakultetet apo universitetet e tjera. Është i vetmi universiteti i cili deri në këtë moment që ne flasim ka deklaruar se nuk do të ketë bojkot të vitit të ri akademik, ku ndryshe nga universitetet e tjera ku siç e theksova edhe më herët, pritet ora 10 për të parë nëse do jenë të gjithë në një mendje, pasi deri në këtë moment që ne flasim kanë shprehur dakordsinë e tyre, por mbetet për të parë nëse është pikërisht do të zbatohet apo jo orari i bojkotit të mësimit. Mirë, Sara, të falenderoj sa po ti të mund të kampësh në një nga studentët për të parë se cili është këndvështrimi, unë do të kthehem në studio për të prezentuar të ftuarit e sotëm, me të cilin do të diskutojmë për nisjen e këtij viti të ri akademik për pedagogët, por dhe studentët, si e nisin atë. Mirë, shkojmë pak në Shkodër të shohim se si ka nisur ky vit akademik atje. Kam Teodor Gjergën në lidhje të drejtë për drejtë. Teodor, mirëmëngjes. Si ka nisur ky vit në Shkodër? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda. Atëherë janë rreth 1000 studentë të cilët ditën e sotme do të ulen për herë të parë në bankat e universiteteve në një vit akademik i cili dua të themi ka nisur në një mënyrë paksa të çuditshme, pasi ditën e sotme në orën 10 është paralajmëruar që do të ketë në Shkodër protestën e pedagogëve të cilët kërkojnë rritjen e pagës së tyre. Në Shkodër kjo protestë është parashikuar të zhvillohet në orën 10 në ambientin pas krave të mi dhe një gjë e tillë është konfirmuar edhe nga kreu i sindikatës së pedagogëve Peder Saraçi, i cili ka ftuar të gjithë këto të fundit pedagogët për të bashkuar për të kërkuar një drejtë sipas tij legjitime. Këto momente është bërë ceremonia hapjes së vitit të ri akademik ku fjalën përshëndetja e ka marrë rektora e këtij universiteti Suzana Golemi dhe me sa duket të gjithë tashmë janë rikthyer avash avash drejt godinës së universitetit dhe po bëhet orientimi i studentëve të ri për të shpërndarë nëpër klasat e tyre dhe në grupet e tyre në të cilat do të zhvillohen këtë vit të ri akademik. Nëse e krahasojmë një vit me vitin akademik të një viti më parë, mund të themi që është pothuajse i njëjtë numri i studentëve siç kemi raportuar dhe herët e tjera, ndërsa ndryshe nga herët e tjera këtë vit, fakulteti temi juridikut ka pasur një numër më të ulët nga sa pritej i studentëve, ndërsa sërish problematika më e madhe ka mbetur tek lëndët e mësuesisë, pasi numri i regjistrimeve pranë këtyre degëve është shumë i ulët. E vetmja degë e cila rrezikon të mbyllet këtë vit akademik është fizika, ndërsa në të tjerat ajo që vjet re dukshëm që është më kërkuara janë degët e infermierisë, mamisë dhe fizioterapisë. Pa. Mirë, Teodor, të falenderoj për tani. Do të lidhemi sërish së bashku për të parë se si do të vazhdoj kjo ditë, greva e lajmëruar nga pedagogët në orën 10, pra për të grumbulluar për para fakulteteve apo universiteteve dhe për të bojkotuar mësimin.